Siguria kombëtare u rrezikua nga një grup të dënuarisht ashtu quajtur VIP, të cilët në bashkëpunim me gardianët dhe qytetarë krijuan një skem për futjen e sendeve të ndaluara në burgjet e Peçinit, Drenovës dhe paraburgimin e Elbasanit. Skandali i dështimit të institucioneve të vajtjes së dënimit u zbulua pas hetimeve të nisura nga shërbimi i kontrollit të brendshëm në burgje në vitin 2021, ndërsa policia e Elbasanit ka identifikuar 28 persona të përfshirë. Merrnin dhe transmetonin porosi, të cilat cënojnë rënd sigurinë e burgjeve, por dhe sigurinë kombëtare. Hetimet provuan se 6 të dënuar për krime të rënda kanë vijuar aktivitetin kriminal nga brenda burgut përmes komunikimeve me telefon. Madje Aleksander Lana, emri i njohur për drejtsinë për shkak të konflikteve në Vlorë, ka arritur të thyejë edhe sistemin e sigurisë 41 bis të reklamuar si regjimi më i lartë që zbatohet në burgjet tona. 31 vjeçari nga burgu 313, ashtu si Gazmir Braka, i njohur me Novkën Gaxhaj, dhe i dënuari tjetër Arben Grori, vetëse arrinin të hapnin dyert e burgut për sende të ndaluara, kishin ngritur një skem bigjozi brenda institucioneve të vuajtjes së dënimit. Të njëjtën veprimtari e kryenin edhe Leo Osmani dhe Edelin Hajdari, të dënuar për një vrasje të trefish në vitin 2019 në Vlorë. Dhe pohetohet në lidhje me impaktin e tyre në procedime apo ngjarje të tjera pa autor. 9 gardian në Drenov, Peçin dhe paraburgimin e Elbasanit me nkrye shefi Lysni Ndreu dhe 15 persona të tjerë, ish policë, biznesmenë, qytetarë, ishin vënë në dispozicion të skemës. Funksionarët e burgjeve fusnin drogë dhe sende të tjera të ndaluara, ndërsa qytetarët shërbenin si kurier të mesazheve dhe materialeve të tjera. Gjatë një kontrolli në qelitë e burgut të Korçës, Peçinit dhe paraburgimit të Elbasanit, pas zbulimit të skandalit, forcat operacionale gjetën orë, celular, mjete të tjera komunikimi dhe drogë. Të gjitha këto veprime kryeshin kundrejt përfitimeve, duke shpërdoruar detyrën. 26 persona janë vënë në prangë, ndërsa 2 gra pohetohen në arrest shtëpie në kuadër të operacionit Trinom. Besojmë se prandalojmë ngjarje të tjera të rënda kriminale. Drejtori i policisë Elbasanit, Ardian Çipa, bëri me dije se gjatë aksionit u sekuestruan 4 milion lekë, një pistolet dhe sende të tjera të ndaluara, ndërsa prokurori Elbasanit theksoi se hetimet janë ende në vijim.